Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar ditën e sot me një takim me mjek dhe ekspertë të shëndetësisë pranë Partisë Demokratike, të cilët kanë ngritur shqetësimin e tyre lidhur me situatën e COVID-19. Kryedemokrati Lulzim Basha në një takim me mjek shqiptar ka diskutuar në lidhje me akuzat e tij për fshehjen e numrit real të viktimave nga COVID-19. Njëra prej mjekeve të pranishme ka denoncuar një rast kur viktimës me COVID i është ndryshuar shkaku i vdekjes në sked. Por e kam pasur një rast që më ka ardhur shumë keq që është diagnostikuar me tampon pozitiv COVID-19 dhe ka ndruar jetë në spital dhe në skedin e vdekjes së zotris, shkaku fidestar, shkaku ndërmjetë me ndërlikime dhe shkaku definitiv është shënuar infart akut miokardi. Dhe nuk është përmendur as gjykundi që ai ka qenë infektuar me infeksionin COVID. Nuk mu dukt as pak normale dhe realisht është tamam të thuash të fshehesh diçka, sepse ai nuk është se kishte sëmundje bashkëshoqëruese përveç obezitetit. Basha ka cilësuar këtë rast si një vendim politik, teksa ka akuzuar autoritetet se po shkelin protokollet e Organizatës Botërore të Shëndetit. Ajo që është publikuar nga denoncimet e vet kolegëve tuaj është tronditëse. Dhe ngarkon drejt për drejt me përgjegjësi jo mjekët. Asnjë nga personeli shëndetësor nuk ka përgjegjësinë për këtë. Unë dhe Partia Demokratike kemi vlerësimin më të madh për punën heroike dhe sakrificën që po bëni ju, mjekët dhe infermierët shqiptar, gjithë personeli shëndetësor, të gjithë, përfshirë shoferët e ambulancave, sanitarët, farmacistët, të gjithë në këtë kohë. Po përdhoset puna tyre me këtë vendim politik për të manipuluar dhe fshehur të vërtetën sa i përket numrit viktimave. Dhe po përdhoset dy fish duke përpjekur t'ia ngarkojnë këtë përgjegjësi mjekëve.